Nuk dua të zgjatem më shumë, dua vetëm të nënvizoj se sigurisht është koha për të rindërtuar edhe teatrin kombëtar, i cili është një vend kyç strategjikisht dhe është mirë që të mbetet aty, po sigurisht duke u zhveshur përfundimisht nga ato parajykime dhe të shkuarës që e penguar rindërtimin e tij me kohën e vakt, duke bashkëpunuar me Bashkinë e Tiranës, me faktorë tjerë, besoj që edhe ëndra për të pasur në fund një teatr kombëtar të dramës dhe të komedisë të rindërtuar me gjithë parametrat që e bën një teatr të jetë i standardeve bashkohore, do të bëhet realitet. Ka shumë njerëz që me dashje ose pa dashje e harojnë vlerën e madhe që kanë këto investime dhe shpeshherë reagojnë ndaj këtyre projekteve dhe ndaj gjithë këtyre përpjekjeve duke e thënë ne s'kemi buk që na duhet teatri, ne s'kemi buk që na duhet muzeu, ne s'kemi buk që na duhet stadiumi e kështu me radhë. Por e vërteta është që në asnjë vend ku nuk ka teatr, ku nuk ka muze, ku nuk ka stadium, ku nuk ka jetë kulturore dhe sociale, nuk ka as bukë.